do të bëj vetëm dy sqarime. Beni tha që në momentin e parë kur se na erdhi dhe na u bashkua me Klevin. Po, është bashkuar Klevis Balliu me ne, shef organizativ tek rithemelimi, mirëmbrëma. Shoqët e ardhur me shumë urgjencë. Shumë urgjencë. Domethënë të kapi trafiku në rrugë. Domethënë vjen nga çfarë po shohim ne drejt për drejt? Të kapi trafiku i qytetarëve. I njerëzve. Okej, mirë se erdhe gjithsesi. Bashku çepi. E arrinte ta shikoje edhe se domethënë kur kemi nisur Klevisi ka qenë keq aty. Dua shumë. Mund ta ndjekësh drejt për drejt çfarë po ndodh, nuk do të humbasësh gjë. Do ta kesh vetë analizë. Jo, të them shumë shkurt 5 prioritetet që u prezantuan ke Partia e Lirisë ke konventa sot dhe dua të them të vazhdoj analizën që bëri Beni. Beni tha që në mandatin e parë Edi Rama filloi të punonte mirë si kryeministër, kuptohet se ishte në partneritet me Lëvizje Socialiste për Integrim. Dhe duhet kuptojmë një gjë që atëherë kishte shumë të vështirë të bënte siç donte vetë, për arsye se nëse në politikë do jesh pa oponent, pa opozitor si në një familje. Në një familje nëse nuk ka kundër alternativë mendimi, edhe kundërshtim mendimi, edhe revolt mendimi, atëherë edhe ai që është më diktatori, më demokrat ndjes, pa dashur kthehet në diktator, se i merr të gjitha pushtetet dhe i merr të gjitha llojet e vlerësimeve. Çfarë ndodhi se po dua të ndaloj këtë prioritet i arsimit, aty ku kam qenë drejt për drejt, ku kam edhe pozitivitetet, ku kam edhe unë ato po themi gabimet e mia, por nuk do t'i quaja gabime, jo për arsye profesionale, po ishin ca marrëveshje politike të cilat më pas patën dëshkim. Ke arsimi, ne vendosëm së bashku me Zotin Rama në mandatin e parë që GDP-i arsimit është shkonte 4%. Dhe kam pyetur vetë në mënyrë në vetë të parë. Mendojnë që duhet ta shkruajmë në strategjinë arsimit para universitar që deri në 2020 do ta çojmë GDP-in e arsimit 4%? Apo mendojnë që prapa jo nuk ishte shumë, a i tha pa tjetër do ta shkruajmë dhe ne kemi shkruar të bardhëm mbi të zezë. Dhe ke qardhja ime e parë si intelektuale, politikane, se shumë e vështirë t'jesh edhe intelektuale dhe politikane, ishte pikërisht ai dilli që unë nuk mund bëja me një gjinë njështër të shkruajtur e zeza mbi të bardhë. E dyta, kur folëm për arsimin, kam shkuar atëre ka jënë kryeministër prapë Edi Rama dhe kryetari i parlamentit Zoti Meta. Bëj fjalë për ndryshimet e ligjit të arsimit të lartë që unë dhe Beni i vuajmë akoma. Dhe atëhere, ja ta mbyll edhe këtë, se për okay. Të parë sot, patëm një debat shumë të madh. Jo, kam mëra ku që në orën e dytë ne mund të hymë në analizë më shumë në 5 pika themelore okay. Të LSI-s dhe të opozitës përgjithësi nëse mund përshtaten këto edhe me kauzën e Partisë Demokratike. Kemi qenë në të njëjtën kauzë bashkë në këtë periudhë, po dua të bëj një lidhje deduksioni mendimi me atë çfarë trajtoi Beni, pra që në momentin e parë, neve ishim në një sinergji, po ku secili mbronte kauzën e tij. Pra, Partia e Lëvizjes Socialiste për Integrim kishte prioritet arsimin dhe rinin. Prioritet që e ka dhe sot. Dhe kur luftuam fort, dhe unë ju thash, mos e kalojmë këtë ligj, se ky ligj do na kthehet në bumerang, madje mu kërkua atë të jepja dhe dorë heqje për këtë oponent, në fund të rënë dakord dhe thamë dëgjoj. Ne do ta kalojmë sepse kryeministri ka vendosur që me aktet nënligjore do bëj ndryshime dhe ju premtoi tha Meta që do të ndodhi kjo gjë, po ne do ta monitorojmë shumë mirë. Historia ndodhi që ishin 157 VKM të cilat nuk u realizuan kur edhe sot. Historia zysha ka qenë që Rama dhe Meta kanë bërë paktet e tyre politike, janë tallur me ju intelektualët, edhe ju i keni besuar shkretët, edhe ka që gjithë të drejtë. Si e sheh veten në parti? Atëre. Do me thonë, beson që ka kauza që mund të të përfshin që ka le themi objektiva edhe pasion edhe energji për t'i çuar përpara apo është një situatë emergjente që unë e para njëri jam shumë e kënaqur që në vendin tim, në vendin tënd, një çmendur të gjithë çmend, po drejtor Agolli, jo. Po, kush është i çmenduri? Nuk e di, gjeni ju. Unë jam shumë e kënaqur që ona la ta gjejmë. Unë jam shumë e kënaqur që opozita. Unë jam shumë e kënaqur që opozita po shkund të menduarin. Unë jam shumë e kënaqur që opozita ka dalë, nuk ka rëndësi nëse ngrë zërin, apo ngrë dorën, apo që në fund të ditës ka një opozitë, Jonida. E di çdo më thon të ngjeresh pa opozitë. Nuk ishte opozitë. Po nuk ka. Pa, nuk do ishte opozita shumë më e besueshme dhe më e mirë nëse do e bënit ti
Klevisi, ky i ri studiuar jashtë, ti intelektuale, kështu me radhë. Dhe ai që ka dalë nga balkoni tani, dhe ai që ishte poshtë balkonit pak më herët, të vazhdonin jetën si gjyshër dhe si prindër. Joni ta më bëri një pyetje shumë të bukur dhe më tha ku e ndjen veten ti? Unë në këto 5 prioritete ndjej veten se mbaj mend që në 2008-ën ka qenë Nora Malaj, Ilir Meta dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, që krijoi problemin më të madh për punën e pensioneve dhe kam me fakt me laps, me letër, me projekt. Nuk e diskutoj. Dhe erdhi puna të gjithë kafjes nuk pranonin ta bënin këtë gjë. Dhe nëse unë sot e bëj këtë gjë, pse mos jap kontributin tim si qytetar?